Ndihem shumë mërzitur kur e shoh ndje bim bosh. Mungo Leila, motra ime. Pa të shtëpia është të zbrozur. Vajzën e tretë Lejlën e kemi në Istanbul, në Turqi për shërim. Ajo është në gjendje të rënë për momentin, veshkat nuk i funksionojnë fare. Kur ta shihsh me sy ashtu, është vdekje. Nëse nuk mbledhet fondi, edhe jeta e saj gjithashtu përfundon aty. Kam shumë frikë, nëse mos do ta humbasë. Ju lutem shumë që na ndihmoni. Unë jam Kristi, jam 12 vjeç, jam ka fshatrat e Durrësit. Jam shumë shmun. E sollëm spital dhe Kristi dolë që ishte me të matë. Në bënë në operacione. Kam patë merë me Kristin, kam patë merë. Më shumë se që ndrej këtë unë mund të vdes, nuk kam më shpresa këtu.